Gurë të gjallë, të ndërtojmë një jetë të themeluar mbi shkëmb, mbi gurin e qoshes, Jezus Krishtin. Mesazhe i ndryshuese nga shërbesa e pastor Shkëlqim Barakut. Perëndia më në fund na flet me anë të birit të tij, i cili mori mbi vete mëkatin e gjithë njerëzimit, duke u bërë si njëri prej nesh. Vet Jezusi është fjala, dhe tek Ungjilli sipas Gjonit na thuhet se fjala ishte me Perëndin dhe ishte Perëndi, dhe gjithçka që u krijua me anë të tij dhe për të. Perëndia është krijuesi gjithçkaje. Çdo gjë u krijua me anë të fjalës së tij. Së fundi këto ditë na ka folur me anë të birit, cilin e bëri trashëgimtar të të gjitha gjërave me anë të cilit e krijoi edhe gjithësi. Në vijim ju ftoj të ndiqni pjesën e tretë të mesazhit, fjala e Perëndis kur nuk do të kthehet bosh, nga pastor Shkëlqim Baraku. Dhea Jezus Krishti erdi, Perëndia dërgoj birin e ti si njeri nga ne. Perëndia mund të dërgon të birin e ti si një dritë vezulluse, si një hyni që pushton gjithë universin. Dhe të bende që Jezus Krishti të flise nga një planet tjetër dhe kem të ti të ishi në tokë e të dritë e gjithë bota. Jo, Perëndia ka krijuar gjithçka në standard për sosmërie. Ne kemi krijuar një njollë të errët në univers për shkak të vullnetit të lirë. Kur Perëndia tha të bëhet toka, toka u bë. Kur Jezus Krishti u tha dallgëve stop dhe dallgët ndaluan, ato nuk kanë vullnet të lirë. Në qoftë se i gjithë krijimi është i përbërë nga molekulat dhe nga atomet, ka këtu që kanë pasion kimine? Gjdo strukturë është e tillë, atom, molekul, neutron, elektronet, si janë të. Bërthama, e gjithë krijesa është e tillë. Njëriu është në këtë përbërje, në këtë strukturë. Toka është në këtë strukturë. Ujë që pim ne është në këtë strukturë. Dhe ato që ndrojnë në marrëdhënjet e tyre me komandë, me urdhër të Perëndisë. Në qovë se Perëndia ve gishtin dhe i thot atomit, jo, qliro, nuk ka më në eksistencë asë edhe një loj materi, asë një loj qenje. Sepse, krijimi nuk ka ndërgjegje vullnet të lirë për të thënë jo ose po. Vetëm njëriu e ka këtë liri, këtë privilegj. Dhe këtë privilegj, njëriu e përdorë për të keqen e ti, thot, jo. Kam të drejtë të them unë jo? Po them jo. Perëndia i ka dhenë këtë të drejtë njëriu. Po të i kërkosh do një drejtori institucionit diçka, edhe se e ka në dorë, edhe se e ka në sertarë, edhe se e ka atje në obor të ndërmarjes e ti dhe nuk i duhet, dhe ti e kërkon këtë gjë që ta vesh në punë, edhe a i thot, të dal një njëri t'ja japim, edhe del një njëri dhe ja kërkon, i thot, mund të amarim ne atë pajisi që ka 5 vjetë që rria ti në obor të ndërmarjes tënde? Të mendojmë njërë. Gjë e parë nuk thot do të po. Frika njëri u të shpo thash po, do të thot se jam zituar, nuk jam i madhur, se jam i pjekur. Si u the nga kjo fjalë po, me njëherë. Dhe ja, kur në nëzit një kusht tjetër, thot, po, themi me njëherë. Jo, thuaj po me Jezus Krishtin. Thuaj po, është kriju si gjithësis. Ka ardhur në nivelin tent. Do shikojmë më vonë, Jezusi është përullur shumë më tepër se sa mund përullet gjo njëri, është përullur nga qieli dhe ka ardhur në këtë botë. Dhe erdi si shërbëtor. Është gjë e mrekullueshme. Unë nuk ngopem se lexuari këtë vargë. Së fundi këto ditë na ka folur me anë të birit, të cilin e bëri trashëgimtar të gjitha gjërave, me anë të cilit e krijoi edhe gjithësinë. Nuk ka
prezencë më madhështore që i ka folur do njëherë njëriu se sa Jezus Krishti. Asë edhe njëherë. Ne do njëherë bëhemi egoistë të vegjil, dhe në qopë se imi takuar, ose na është dhenë mundësia, që një president apo një figurë e shuar të zërë emrin tonë në gojë, dhe ne mbushemi me ngazëllim, kurse Jezus Krishti di emrin e gjithë se cilit për jush. Di emrin e gjithë se cilit për nesh, dhe ka thirur gjithë se cilin për nesh me emrë. Prezenca me e fuqishme, me e mrekullushme, me madhështore e të gjithë krijimit, krijusi. Amin? Më së fundi, na ka folur me anë të birit. Dhe pasaj në vargun 3, ne e shojmë birin në qiellë. Na pastrojë nga mëkati dhe në qiellë. Një histori shumë e shkurtër, një tregim shumë i shkurtër. Në doni libër që të ungjillizoni të kata që kanë frikë vdekje, nëse të kata që nuk duan të njojnë Perëndi, lexoni librin e Hebrejve dhe kur të vini në kapitulli 4, edhe në kapitulli 2, në fund kapitulli 2, dhe do të shikoni se çfarë mposhti Jezus Krishti në kryq. Ne kemi rrugën e hapur. Ne kemi rrugën e hapur për lartën qiell. Jezus Krishti kur foli, është fjala e gjallë. Në ungjilli sipas Gjonit thuhet në fillim merdi, në fillim ishte fjala, fjala ishte me Perëndin dhe fjala ishte Perëndi. Dhe asgjë nuk u bë pa fjalën. Të gjitha ato që u krijuan me anë të fjalës. Dhe në librin e Kolosianëve thuhet se gjithçka që u krijua me anë të Tij, prej Tij për Te. I gjithë krijimi është krijuar nga Jezus Krishti. Për Jezus Krishtin, për Te. Ne jemi të krijuar për Te. Dhe përderisa jemi të krijuar për Te, ne nuk kemi për të humbur kur. Ne nuk kemi për të humbur kur. I vetmi njëri që ka ardhur në këtë botë, që ka patur do njëherë një autoritet të tillë për ta lënë jetën e tij dhe për ta marrë përsëri, është Jezus Krishti. Ne mund të kemi autoritet ta lëmë, po s'kemi autoritet ta marrim. Njëriu mund t'i jap vetes bamb edhe ta jap jetën e tij. Por s'ka autoritet ta marrë. Jezus Krishti tha në Gjoni 10:17. Prandaj, ati më do sepse unë e lejtën time që ta marrë për sëri. Askush nuk mundet të ma heqë, por e lej nga vetja. Unë kam pushtet ta le e pushtet ta marrë për sëri. Ky është urdhri që ka marrë nga ati Perëndi. Unë po ju them, në qovë se në njeri këtu prej nesh do të marrë këtu urdhër nga ati Perëndi, do të bënde një qëtë tilë. Këtë urdhër Perëndia ja dha vetëm Jezus Krishtit. Vetëm Jezus Krishtit. Urdhër për të mposhtur vdekjen. Me atë që na trishton më shumë, ajo është mposhtur. Dhe me e keqja është sepse njerëzit, për këte që e kanë të sigurt që do të kenë nga mbrapa, nuk mendojnë kur. Njerëzit nuk mendojnë asnjëherë për vdekjen. Njerëzit vetëm mendojnë për ditët e bukura. Asnjëherë për ditën e vështirë. Asnjëri nuk e imagjinon vdekjen. Edhe kur e imagjinon pa Jezus Krishtin fillon të ikë mendja. Pse? Sepse e ka frikë. E ka frikë, një ditë nuk jemi këtu, por ne jemi. Jezus Krishti thot në një vend, edhe në qovë se do t'ju duhet të vdisni, ju do t'jetoni përsëri. Se gjë e mrekullueshme? Edhe në qovë se do t'ju duhet të vdisni, ju do t'jetoni përsëri. Pra, me Jezus Krishtin ne nuk rojmë në zemrat e njerëzve këtu. Ne jetojmë, vazhdojmë të jetojmë me Krishtin, në trupin e ti. Ne kishim një shpreh, më përpara theshim, Enver Hoxha ronë në zemrat tona. Ai nuk ka vdekur. Edhe shpirë lule në varin e Enver Hoxhës. Edhe Enver Hoxha nuk ka vdekur. Dhe shpirë buqeta me lule në varin e Enver Hoxhës. Dhe madje ishte edhe një shpreh tjetër, që ka vetëm ditë lindje. Dhe nuk është shkrua, më duket se edhe në varë nuk është shkrua data kur ka vdekur, vetëm dita kur ka lindur. Vetëm dita kur ka lindur. 16 tetori. E mbani mend të ditë? Fëmijët e vegjël nuk e din të ditë. Pra, njeriu është i vogël, njeriu është i dobët. Jezus Krishti
erdi tam poshtë vdekjen. Unë nuk e di ku është në Verozhë tani. Por kam frikë se nuk është me Perëndin. Sepse ai desh të bëhesh e Perëndi. Krijoi qiellin dhe tokën. Perëndia krijoi kafshët e detit, kafshët e tokës, kafshët e qiellit. Perëndia krijoi diellin dhe krijoi yjet për të administruar ditën edhe natën. Krijoi diellin për të administruar ditën dhe yjet dhe hënën për të administruar natën. Dha të gjitha barrat dhe frutat për racën njerëzore, për njeriu dhe për kafshët e tokës dhe për zogjt e qiellit. Dhe gjithçka ishte e përsosur. Në qovë se kini lexuar në libri Zanafilës, iku nata e parë, erdi mëngjesi dhe Perëndia pa se ishte mirë. Dhe pasaj krijoi dritën dhe Perëndia e pa se ishte mirë. Dhe Perëndia krijoi kupën qellore dhe pa se ishte e mirë. Dhe Perëndia krijoi kafshët dhe pa që ishte e mirë. Perëndia krijoi njeriu pa që ishte e mirë. Pra, i gjithë krijimi i përsosur. Dhe ja një njollë, një njollë në të gjithë krijimin, që s'ka të sosur, nuk ka mbarim, një njollë e erdhë. A mendoni ju se Perëndia do të adurojë këtë njollë në gjithë jetën, në përjetësi? Jo, Perëndia do të pastrojë këtë njollë. Dhe atë pjesë që s'kërkon dhe që se dëshiron pastrimin, do të jetë në zjarë të përjetëshëm. Do shta në zjarë të përjetëshëm që të na kujtojë ne. Shumë herë ne e pranojmë Jezusin. Jezusi erdhi për këtë gjë, për të na pastruar. Ne e pranojmë. Po, Zotë, unë besoj. Po, lema këtë kostumin e vitër. Jezusi thotë në një vend, nuk mundet të shtijet vera e re në kacek të vitër. Se dhe kacekët do të qajnë edhe vera do të humbasë. Jezusi erdhi vetë, ka folur vetë, ka sjellë verën e re, a i kërkon kacek të ri. A i kërkon njeriu në ri. Ne duhet të largojmë gjithë historinë e vjetër. Ne shpeshherë bëhemi pengesë vetëson, themi kush jam unë? E që jam unë? Ti e një thesar në sytë e Jezus Krishtit. Dhe për këtë arsye, për shkak të dobësisë tonë, ne na pëlqen të ecim me gjithë vjetërsira tona. Ata që kanë shtëpi private e dinë, se sa i thim se të hedhin një gjymë të vjetër, apo një kusi, apo një tepsi prej bakar, është bakar, gjyna. Është gjyna të hedhin. Është gjyna. Dhe këshu ne kemi plot. Perëndia kërkon përsosmëri. Perëndia kërkon të na vesh me rroba të bardha të përsosura. Me rrobën e drejtësisë së ti. Të mençurisë së ti, të diturisë së ti, të njohurisë së ti, të zgjuarësisë së ti. Perëndia kërkon të na vesh në pastërti, më të bardhë se sa bora. Kurse ne na vjen keq, unë po e them këtu, sikur të vijë një njeri me para të madhe, thotë, sa e keni numrin, e kemi mos më jepni listën shpejt. Dhe këpucët më të shtrenjta që ekzistojnë, t'ia jap secilin nga ju, e thotë, të vjetrat i dhini. Po gjuna pse ti ne mund të vi. Unë dua të ithni, o të re ato, ju do të bëni luftë për të mbajtur të dyja. Është e vërtet? Mua më vjen keq ti. Ndale këto janë të mira, pse ti ethun? Pra ne na vjen turp të zbulojmë mëkatin brenda vetes tonë. Jezus Krishti erdhi ta shkatërrojë atë që është brenda nesh. Ai nuk erdhi të na vesh me të bardha nga jashtë, ai erdhi të vesh zemrën tonë nga brenda. Do të thotë të zhveshësh njeriu e vjetër. Ne kemi frikë të zhveshim njeriu në vjetër. Dëgjuat pjesën e tretë të mesazhit Fjala e Perëndisë kur nuk do të kthehet bosh nga pastor Shkëlqim Baraku. Për çdo pyetje mund të na shkruani në adresën tonë elektronike radioemanuela@gmail.com dhe për çdo gjë mund të vizitoni faqen tonë emanuelradio.net. Deri në programin tonë të ardhshëm, miru dëgjofshim.